Mirëmëngjesita, sot si çdo të martë kemi fokusin të ekonomia për të sjellë informacion, fakte, shifra, me lutjen që siç keni bërë edhe herët e tjera dhe për të ju falenderoj të mund të bërni kronika të fokusuara tek ekonomia dhe mundësisht njerëzit mund të marrin sa më shumë informacion të pa nakatosur me politike dhe me thashe theme. Sot, së bashku me Ministrin e Infrastrukturës dhe Energjisë, do të flasim për infrastrukturën kombëtare, me fokus në rrjetet rrugore, por edhe për infrastrukturën portuale dhe aeroportuale, ku ka nisur dhe do të vazhdoj me intensitet një transformim rrënjësor. Nuk dua të marr kohë nga koha e ministres që do t'jap një informacion të detajuar, por dua vetëm të vëtheksin tek vizioni që është korniza e gjithë hapave që ne kemi hedhur dhe do të hedhim në të ardhmen e afërt dhe më tutje për të materializuar një transformim të integruar për cilin do të na ndihmojë zakonisht shumë edhe plani i ri i investimeve të Komisionit Evropian, i cili ka tre shtylla: infrastrukturën me rrjetet e transportit hekurudhor dhe patjetër të rrugëve automobilistike, energjia ku Shqipëria ka një pozicion kyç dhe ka një avantazh të rëndësishëm në raport me vendet e tjera të rajonit për të qenë protagonist në këtë pjesë të programit, pasi Shqipëria është vend kalimi i gazsjellësit transadriatik dhe Shqipëria ka një plan të qartë për shtrirjen e infrastrukturës gazit qoftë në veri me gazsjellësin Adriatiko-Jonian që shkon në Malzi, në Kroaci dhe pastaj lidhet me rrjetet evropiane të gazit, qoftë edhe me degëzimet e tjera, duke filluar nga degëzimi i Kosovës që për ne është strategjik. Dhe digitalizimin ku bëhet fjalë për një ndërhyrje masive për të fuqizuar ndërlidhjen digjitale në rajon. Dhe të tre këto shtylla sigurisht kanë në thelb komponentin e impaktit rajonal, por janë shtylla që do të ngrihen individualisht në çdo vend. Ne jemi duke përgatitur një thirrje publike për ekspertët shqiptar jashtë vendit që do duan të bëjnë pjesë e kësaj përpjekje dhe të integrohen në skuadrën e ekselencës që ne do të ngrem pikërisht për projektet dhe mundësisht
për të mundur të fillojmë thithjen e fondeve nga ky plan i madh me të hyrë në fuqi plani me aprovimin e buxhetit nga ana e Komisionit Evropian, buxhetit evropian flas, dhe nga Këshilli Evropian dhe për të mundur që të shohim zbatimin në periudhën 2021-2023 si procese që përfshin faktikisht këtë mandat dhe këtë plan buxhetor të Komisionit Ri Evropian. Nga ana tjetër, para se të jap fjalën ministrës, duhet të nënvizoj se krahas kantiereve të infrastrukturës rrugore për cilat ministria do të bëj një panoram të detajuar, si që thash, ne kemi në proces disa kantiere të mëdha të transformimit të infrastrukturës portuale dhe aeroportuale. Nuk më ka rënë në sy mbase e keni bërë, po asnjë deri tani nuk ka shkuar të shikoj kantierin e Kuksit, ku po bëhet një punë e jashtëzakonshme e përditshme me orë të zgjatura për aeroportin e Kuksit. Tani më gjithë aeroporti i ri ka filluar të marrë një formë, edhe pse faza përmbyllëse e punimeve dhe mundësisht fillimi e operimeve do të kërkojë edhe disa muaj. Jemi duke punuar çdo ditë. Në fakt, për i vërtetës, dita ime nisë me telefonatën me ministren në mëngjes dhe mbyllet vonë me telefonatën po me ministren për të qarë shtegun e mbyllur nga pandemia të procesit për raport në Vlorës. Besoj që në ditën vijim do të kemi një qartësi mbi e cërujnë e ti procesi, si që dini procesi i garës është ndërprerë në momentin e mbylljes përgjithshme në pranverë, do të rihapet aty ku është ndërprerë me një periud të shkurtër kohë të mbetur, dhe ajo që ka ne duam të garantojmë është që do të ketë prezencë të kompanive të interesuar, të cilat në panoramën globale të krizës janë faktikisht pjesa më e goditur, flas për kompanitë që merren me aeroporte dhe me transportin aeror. Po ashtu, me të mbyllur procesin e Vlorës, do të sapo të garat mbyllet, ne jemi gati të lançojmë procesin për raportin e Sarandës, për cilin është bërë gjithë përgatitja, por strategjia jonë ka qënë dhe mbetet që të bëhen hap pas hapi dhe jo bashkë me njëherë. Aeroporti Sarandës është një aeroport më i vogël, natyrisht me një impakt strategjik për turizmin, dhe ne kemi shumë besim që në rast se Vlora do të jetë një sukses në aspektin e pjesëmarrjes dhe në mundësisht përfshirjen e një entiteti prestigjios ndërkombëtar, atëherë patjetër që edhe Saranda nuk ka arsye pse të mos jetë një sukses. Por Vlora është strategjike në funksionet e Sarandës. Përsa i përket dhe besoj që me këto katër aeroporte, Tiranën, Kuksin, Vlorën dhe Sarandën, ne hymë në një epokë të re, qoftë në aspektin e infrastrukturës aeroportuale, qoftë në një kanal të ri
shumë të rëndësishëm ekonomik që hapim, me impact, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Kosovën, pa diskutim. Për sa i përket infrastrukturës aeroportuale, së shpejti do të fillojmë transformimin e madh të Durrësit, ku plani ynë është të spostojmë portin ekzistues, i cili e ka mbaruar prej kohësh misionin e tij si një port komercial mallrash në mes qytetit, i cili është një infrastrukturë e dalë kohë prej kohësh, me standarde mjedisore shumë të ulta, për të mos thënë zero, dhe faktikisht pengon në mënyrë gjithmonë më shqetësuese hedhjen e një hapi në një epokë tjetër për Durrësin turistik. Ndërkohë që patjetër ajo është një infrastrukturë që ka një potencial të jashtëzakonshëm për sa i përket turizmit, dhe ne jemi në diskutime të vazhdueshme me partner ndërkombëtar, flas për shtetin, nuk flas për kompani. Dhe shpresojmë që më herët se vonë do të arrijmë të kemi një marrëveshje shtetërore për të sjellë aty një investim që do të jetë investimi më i madh privat në Shqipëri historikisht, natyrisht në një formulë bashkëpunimi me shtetin. Dhe për këtë arsye, ne do të fillojmë në javët në vijim procesin për spostimin duke hedhur në një garë ndërkombëtare portin e ri të Durrësit, i cili do të zhvillohet në anën tjetër, aty ku është edhe plani i zonës lirë ekonomike për cilën jemi shumë optimist që do të funksionojë më së fundi, dhe kemi shumë kërkesa. Po kështu do të bëjmë edhe me Vlorën. Porti ekzistues është një infrastrukturë arkeologjike në aspektin e standardeve, në aspektin e shërbimeve, në aspektin e impaktit negativ që ka në zonën e breakdeadit që prek drejt për drejt qytetin. Dhe vizioni i zhvillimit më tejshëm të vijës bregdetare me lungomaren, me fazën e tretë, përfshin edhe një port turistik. Një port turistik që do tjetë aty për të krijuar një kanal të ri kontakti me Vlorën, si kundre me Durrësin, dhe ndërkohë edhe për Vlorën jemi gati për një proces ku do mund të sistemojmë me standarde bashkohore portin e shërbimeve në anën tjetër. Dhe fundit, në pak javë, do të mund edhe të fillojmë të mund të japim gjithë autorizimet për fillimin e portit të tretë, që do të jetë i parë që do të fillojë faktikisht turistik në Sarandë, gjë për cilën kemi marrë një propozim që është fantastik edhe që ndryshon plotësisht aty gjithë paradigmën e zhvillimit të Sarandës. Kështu Shqipëria do të hyjë shpejt në një hartë ku ka munguar me dekada, që është harta e turizmit të detit në aspektin e ekonomisë të detit, jo në aspektin e zhytjeve dhe daljeve nga uji të persona. Si që thash, ne besojmë që aeroporti Kuksit do tjetë operacional në pranverë. Unë nuk e kam harruar objektivin që 120 vota
për Partinë Demokratike të sjellë në avion nga Londra, do të përzgjidhen midis atyre që kanë sharë dhe kanë përqeshur më shumë idenë e aeroportit Kuksit. Nëse më ndjekin i ftoj që të fillojnë të akumulojnë kredite për udhëtimin falas, duke sharë sa më intensivisht edhe duke u tallur sa më intensivisht. Kush do shaj dhe do talli më shumë, do hy në avion, edhe do zbresin Kukës për të votuar Partinë Demokratike. 120 vota me fluturim falas. Kjo është i objektiv. Shpresoj që ta realizojmë. Shpresoj. Ministrë. Mirë mëngjes. Kryeministri e bëri një pasqyrë shumë të mirë të gjitha punëve që Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë kanë në këto momente në proces, janë duke nisur apo disa prej tyre edhe kanë një ecuri të kënaqshme, ndërkohë që unë do desha të nisja që nga viti 2013. Një pasqyrë ekonomike të gjithë situatës e infrastrukturës rrugore dhe me detaje. Në vitin 2013, detyrimet e prapambetura arrinin shifrën 55 miliard lek, më shumë se 1/3 e tyre i përkiste infrastrukturës rrugore. Pra, projekte të nisura, sidomos me atë shifrën që dihet nga të tërë, pra me 1 milion lek, dhe më pas të papaguara, të mbartura, duke arritur kështu në vitin 2014, pra në janar të vitit 2014, shënonin 13.5 miliard lek detyrime të papaguara për infrastrukturën rrugore. Duke aplikuar pa dyshim strategjin për parandalimin e krijimit të detyrimeve të pashlyera, qeveria Rama ka arritur që në 31 dhjetor të vitit 2019 të shënoj 0 detyrime të prapambetura për atë vit dhe ashtu vazhdojmë edhe për vitin 2020. Pra të gjitha kantieret në cilat ne operojmë, të gjitha situacionet të cilat dorëzohen, kontrolohen dhe aprovohen nga supervizori mbi të gjitha, paguhen duke bërë kështu që detyrimet e kantiereve të jenë 0. Në slajdin që ju keni përpara, shikoni disa nga rrugët dhe kantieret e hapura në vitin 2010, në vitin 2011 dhe në vitin 2012. Duke krijuar kështu që të gjitha projektet nga vitin 2008 deri në vitin 2013 krijuan një akumulim për pagesa prej 32.2 miliard lekësh, të cilat u realizuan pra si financim vetëm me 15.98 miliard lek deri në vitin 2013. Ose e thënë ndryshe 49.6% e pagesave që duheshin kryer për këto kantiere. Kështu duke mbartur në fillim të vitit 2014 ose në shtator të vitit 2013, një shumë prej 16.22 miliard lekësh ose ndryshe 50.4% të shumës që duhej paguar për këto projekte. Kështu që projektet e nisura në vitin 2008 deri në vitin 2013, më shumë se gjysma e tyre financiarisht janë paguar gjatë viteve, pra nga 2013 dhe deri më sot. Ndërkohë, një element shumë i rëndësishëm financiar të cilit duhet i referohemi është padyshim mirëmbajtja e rrugëve. Nuk është thjesht detyrimi një qeverie që të ndërtojë rrugët nëse nuk mirëmbahen, amortizohen shumë shpejt. Nga eksperienca ime, në një 2 vjeçar, çdo rrugë e bërë mirë, por e pa mirëmbajtur, për të mos folur për rrugët të cilat nuk kanë pasur një cilësi. Pra, mirëmbajtja ka qenë e nevojshme që vitin e parë, shpeshherë në veprat e dorëzuara para vitit 2013. Por, edhe veprat e bëra mirë, në rast se nuk mirëmbahen dhe lehen sipas kushteve të motit, apo dhe amortizimit nga përdorimi, sigurisht humbin dhe kthehen në rrugë të rrezikshme. Kështu që një fakt që duhet cilësuar është që
nga viti 2008 deri në vitin 2013 kemi pasur vetëm 7.054 miliard lek të shpenzuara për mirëmbajtjen. Ndërkohë që nga viti 2014 deri më sot kemi dyshfishin, pra 14.3 miliard lek të shpenzuara për mirëmbajtje. Pavarësisht se nuk është një shifër ekonomike, por që unë e konsideroj shumë të rëndësishme, duke qenë se mirëmbajtja nuk konsiston thjesht në cilësinë e mirë të rrugës, por edhe në sigurinë e infrastrukturës rrugore, do që desha t'i referohesha disa shifrave shumë të rëndësishme, progresive, duke nisur nga viti 2013 dhe në vazhdim, ose edhe më parë, se jo mund t'a fillojmë nga viti 2010. Në vitin 2010, në Republikën e Shqipëris, kanë qënë të registruara rreth 421.000 automjete. Ndërko që sot ne kemi të registruara rreth 650.000 automjete. Në vitin 2010, numri aksidenteve, pra me humbje jete, nuk po i referohem plagosjeve të leta apo të rënda, por me humbje jete, në vitin 2010, me një shifër automjetesh 421.000 automjete, kemi pasur mbi 300 humbje jete. Ndërko sot, me një shifër rreth 650.000 automjete, kemi 171 jetë të humbura. Pra, pa dyshim, rritja e sigurisë rrugore, eliminimi i pikave të errëta, ka bërë që të ulet numri i aksidenteve, pavarësisht rritjes progresive të numrit të automjeteve në Republikën e Shqipërisë. Kjo është një pjesë e rëndësishme për të treguar pse mirëmbajtja është jetike dhe domosdoshme dhe kush është detyra e Ministrisë së Infrastrukturës, Autoritetit Rrugor Shqiptar, pasi një vepër dorëzohet. Do kaloja edhe në një pik tjetër, e cila pa dyshim ka edhe impaktin financiar, pikërisht tek siguria rrugore, që është krijimi i dy enteve shumë të rëndësishme, atë të task forces të transportit rrugor, që operon prej kohësh, duke kontrolluar në mënyrë të befasishme të gjitha mjetet e transportit rrugor, sidomos ato të tonazhit të rëndë, të cilën ne kemi bërë dhe publike dhe shumë nga ju dhe e kanë ndjekur në teren operimet, por edhe të një risie të rëndësishme që do të kthehet në operacionale vitin e ardhshëm, që është qendra e menaxhimit të monitorimit dhe të kontrollit trafikut, e cila ngrihet nga Drejtoria e Përgjithshme e Transportit Rrugor, Autoriteti Rrugor dhe Policia Rrugore, pra është një subjekt i integruar për të plotësuar të gjitha kushtet e këtij monitorimi të një trafiku tashmë mjaftë të shtuar, si që përmëndëm dhe numërin bi 650.000 automjete në Republikën e Shqipërisë. Gjithashtu, krenarisht do thoja që kemi arritur bërënda aktiviti shumë të vështirë, pavarësisht pjesës kur kemi qënë të detyruar që dhe disa ose shumica e kantiereve të ndalojnë për shkak të mbylljes nga pandemia COVID-19, megjithatë ne kemi arritur që të dorëzojmë një pjesë të mirë të kontratave, të cilat kanë qenë të hapura para vitit 2020, por dhe atyre që do përfundojnë në fund të këtij viti. Përmend këtu nyjen e Milotit dhe rrugët lidhse, bypassin e Fierit, i cili ka pasur një impakt i jashtëzakonshëm në aksesin e jugut gjatë muajve të verës, përsa i përket gjithë turistëve dhe duke eliminuar kështu të gjithë trafikun që ishim mësuar që ta shikoni me radhë të gjata në Levan, por që do të pasohet dhe nga bypassi i Vlorës, duke zhdukur një herë mirë radhët e gjata të radhimës që këtë vit i kemi parë ashtu siç dikur shikonim Levanin. Është dorëzuar në muajin mars Tiran, rruga Tiran-Elbasan, Linë Pogradec, Korçë-Stek, loti i parë, tashmë kemi nisur procedurat për të vazhduar pjesën e dytë të kësaj rrugë kaq të rëndësishme. Kemi dorëzuar rrugën Elbasan-Banj, Unaza e Madhe e Tiranës, pra segmenti i Tegut dhe reparti e helikopterve, gjithashtu Kopshti Botanik dhe Pallati me Shigjeta, loti i parë Skrapar Përmet. Ndërkohë që rrugët që duhen përfunduar gjatë vitit 2021 e kanë vënë rrugën e Arbit të parën, pavarësisht se kontrata e rrugës së Arbit mbaron në nëntor të vitit
2022, por si pas kërkesës kryeministrit dhe premtimit që është dhënë nga kontraktori, ne do të mundohemi të mbarojmë këtë rrugë kaq të rëndësishme për verilindjen e vendit brenda vitit 2021. Bypassi Vlorë do të dorëzohet në pranverën e vitit 2021 për të qenë i gatshëm për aksesim gjatë sezonit turistik, ura e Zemblakut, rekonstruksioni urës Dragotit, bypassi i Shkodrës, i cili është drejt përfundimit, nyja e Milotit, pjesa e mbetur të rrugut Lisë, rekonstruksioni i urës e Leklit, ura e Tapizës, lotet e rrugës rëndësishme të Kardish Delvinës, e cila do të lidhë pjesën e Gjirokastrës, pra dhe Tepelenës, me bregdetin e vendit, unaza lindore e Tiranës, e cila po ecën me ritme të kënaqshme, unë kam inspektuar vetëm para dy ditësh nyjen e Shqiponjës, pasi është një nga pjesët më të rëndësishme dhe të më komplikuar e këtij projekti, për të bërë të ditur dhe për të treguar dhe qytetarëve që pavarësisht se punimet kanë qenë nën tokë dhe ndoshta në sipërfaqe nuk është perceptuar çfarë ne kemi bërë deri sot, punimet kanë ecur shumë mirë dhe është pothuajse në fazën finale, pra nyja e Shqiponjës, dje kemi realizuar prishjet në lotin e tretë, pallatit me shigjeta, dhe aty është ngritur kantieri për të nisur me njëherë nga puna. Kështu që synimi jonë është që unaza e madhe e Tiranës të përfundojë brenda vitit 2021, duke i dhënë mundësi hapjes të loteve të tjera, ato që do lidhin Shqiponjën me bulevardin e ri dhe më pas bulevardin e ri me Shkozën. Do desha të ndalesha tek një nga projektet më ambicioze që Ministria e Infrastrukturës ka në duar në këto momente, një projekt i cili është pjesë e paketës të konektivitetit të Ballkanit Perëndimor, pra nuk ka vetëm një vlerë për vendin tonë, por ka një vlerë rajonale përsa i përket zhvillimit ekonomik të gjithë rajonit të Ballkanit Perëndimor, një projekt që është mbështetur dhe është studiuar nga WBIF-i dhe që tashmë ndodhet në ditët e fundit të garës, pasi gara për segmentin Milot Fier 115 km të koridorit blu përfundon në datë 28 tetor. Me shpresën që do kemi pjesëmarrje të plot, që do ketë interes dhe që pas vlerësimit që do të bëhet nga komisioni, të kemi një fitues për të lidhur sa më parë kontratën dhe për të nisur kantieret, pasi nuk bëhet fjalë për një kantier, bëhet fjalë për disa kantiere, minimalisht 4, duke qenë se përfshihet edhe pjesë të rëndësishme të infrastrukturës, siç është nyja e Tiranës apo hyrja e Rinasit, 3 apo 4 kantiere të cilat do nisin më njëherë nga puna për të pasur një rezultat brenda 36 muajsh për të dorëzuar këtë vepër kaq të rëndësishme. Do desha të ndalesha në fakte ekonomike të koridorit blu, nuk po ndalem tek objektivat pasi ne i kemi thënë shpesh, pra lidhjen midis zonave, rajoneve, aksesin që i krijohet Republikës së Shqipërisë me Malin e Zi dhe më pas duke shtuar dhe lotet e tjera me Greqinë, por do të kaloja tek pjesa e ndikimit ekonomik të segmentit të parë, pra Milot Fierit. Impakti direkt i këtij segmenti në punësim do të jetë 2000 persona të punësuar. Ndikimi direkt në milion euro, si pas llogarive tona, është 400 milion euro. Ndikimi indirekt në punësim, 15.000 vende pune, ndërko ndikimi indirekt, përsa i përket të ardhurave që do të kryohen pra si ekonomi shkale nga ky projekt, nga kjo rrug, janë 600 deri në 700 milion euro. Impakti të rëthort, llogaritet në 4.000 vende pune dhe gjithashtu 200-300 milion euro, ndërkohë që impakti total, si pas të gjithë për logaritjeve të dala edhe nga studimi WBIF-it për këtë segment të koridorit, janë 21.000 vënde pune dhe 1.2 miliard euro ndikim ekonomik. Gjithashtu, do desha të shtoja diçka tjetër para se të kaloj tek një projekt edhe ky mjaft i rëndësishëm. Koridori blu ka edhe dy segmentet tjerë të cilët sot ndodhen në fazë përgatitore. Segmentin nga Milotin Murishan, jo duke ndjekur rrugën tradicionale pra të Shkodrës, por duke ndjekur bregdetin dhe bregdetin e Lezhës për të dalë në Murishan, duke shkurtuar dhe duke
krijuar një akses me autostradë të shpejtësisë së lartë me një gjatësi 57.2 km. Gjithashtu, segmenti i tretë është ai që nis nga Memaliaj për të përfunduar në pikën e daljes kufitare të Kakavis me rreth 68 km. Po kaloj në një tjetër projekt shumë të rëndësishëm, që është ai i tunelit Llogaras. Tashmë ka marrë formë pasi kemi përmbyllur konkursin e hapur ndërkombëtar, në cilën morën pjesë shumë kompani të njohura të dizajnimit inxhinierik. Dhe ky konkurs u fitua nga një kompani shumë e njohur austriake, e cila ka nisur punën në teren, duke bërë studimin e të gjitha shtresave geologjike, pasi siç jo rall e kemi thënë, duke qenë se kemi ndeshur shumë shpesh në të gjitha rastet e projekteve që kemi trashëguar, na është dashur që të zgjidhim problemet e studimit geologjik, ndërkohë që kemi qenë brenda tuneleve. Dhe kjo është diçka të cilën ne nuk mund ta lejojmë të ndodhë më. Ndaj, firma austriake, kompania austriake, me të gjithë inxhinierët dhe arkitektët, është duke punuar për të bërë një analizë të thellë të shtresave geologjike në malin e Llogaras. Ndërkohë, ne kemi sot një studim paraprak për sa i përket këtij tuneli, i cili e gjithë gjatësia, pra me rrugët hyrëse dhe dalëse, arrin në 8 kilometra, ndërkohë që tuneli vetë është 5.9 kilometra. Bën pjesë tek tunelet e gjata dhe të mëdha të Europës, kështu që është një tunel i cili ka një parashikim buxhetor 160 milion euro për ndërtimin e tij dhe afatet kohore është hapja e garës, synojmë që ta hapim javën e parë të muajit dhjetor, pra me njëherë mbas dorëzimit të projektit inxhinierik nga kompania fituse, austriake, më pas duke llogaritur kohën dhe afatin e tenderit ndërkombëtar për 60 ditësh pjesën e ankimimeve dhe gjithçka tjetër, synojmë që në fund të shkurtit 2021 të lidhim kontratën për të ngritur me njëherë kantierin në mars të 2021 dhe të për të filluar nga puna që ky tunel të dorëzohet brenda 36 muajve sipas afatit për llogaritur në projektin inxhinierik, por me siguri që kryeministri do kërkoj edhe një avancim të afatit të dorëzimit, siç kemi bërë edhe me veprat e tjera. Projektet në vijim, do ndalesha vetëm pak tek projektet infrastrukturore të cilat ne parashikojmë që të vijojmë në vitin e ardhshëm, të cilat kanë pa dyshim një impakt rëndësishëm ekonomik në të gjitha zonat ku ata kalojnë, por edhe për të gjithë vendin. Dhe do desha që të jepja disa shifra, po që ju i keni marrë, pasi kam parë kronikat dje dhe i jeni referuar buxhetit i cili ka kaluar. Pa dyshim, Ministria e Infrastrukturës, duke qënë se mban peshën më të rëndë të projekteve, pasi nuk janë vetëm projektet infrastrukturës rrugore, por janë dhe ato portuale, aeroportuale, që kryeministri përmendi, projektet energjetike dhe shumë projektet tjera të rëndësishme të sjelljes kanalizimeve, që do të kemi një rast për të folur, besojmë pas dy javësh, për atë paketë aq të rëndësishme, një nga 5 shtyllat strategjike të qeverisë Rama, mban edhe pjesën më të rëndësishme të buxhetit, megjithatë nga çfarë ne kemi kërkuar për të realizuar projektet që kemi, më duhet ju them, pavarësisht se dje u than media që Ministria e Infrastrukturës ka marrë pjesën e Luanit, nga Ministria e Financave na është aprovuar vetëm rreth 45% të fondit që kemi kërkuar. Dhe sigurisht duke kuptuar vështirësinë e kohëve të cilat ne kalojmë, pra të gjithë vëmendjen që duhet jetë ke shëndetësia apo edhe në fusha të tjera siç është rindërtimi, ne do të mundohemi që me fondet e akorduara të jemi sa më eficient dhe çfarë është e rëndësishme për ne që të gjitha projektet të cilat janë apo do të hapen në vazhdim të jenë pa dyshim cilësore dhe të dorëzuara në afate dhe pavones. Financimi i brendshëm për infrastrukturën rrugore, me që sa sa i referohemi sot, është 17.8 miliard lek të akorduara. Ndërkohë financimi huaj është 6.9 miliard lek, shpenzimet operative përfshirë këtu dhe mirëmbajtjen e rrugëve 1.3 miliard lek,
Dhe si që u thash, këto përbëjnë 25% të kërkesës, 25% të kërkesës që ne kemi bërë. Do të ndaloja pak për të dhënë disa detaje për sa i përket aeroportit Kuksit, megjithëse unë do jem javën tjetër për inspektim në atë kantier. Kemi nisur dhe jemi drejt përfundimit të terminalit në Kukës, ndaj thirrjes kryeministrit, unë do thoja që duhet i përgjigjeni dhe duhet ta bëni një vizitë atje, pasi është një kantier shumë interesant, i dukshëm tashmë, nuk ka dalë nga themelet, është i prekshëm dhe i dukshëm. Kemi nisur punën për sa i përket zgjatimit të pistës, pasi kemi përfunduar një proces të vështirë të shpronësimeve në zonë dhe jemi në fazën e finalizimit të rikuperimit të gjitha pajisjeve aeroportuale, të cilat ato që u gjendën nga aeroporti i konservuar prej autoritetit aviacionit civil, sigurisht nuk ishin më operative dhe as nuk mund të riparoheshin duke qenë se janë pajisje të papërdorura nga viti 2003. Aeroportit të Vlorës i kanë ngelur 21 ditë për të avancuar nga dita që ne do të hapim, dhe si që kryeministri e selsoj, është një projekt shumë i rëndësishëm strategjik, jo vetëm për Vlorën, por për gjithë Shqipërinë, duke qënë se ju e dini dhe unë e kam thënë shumë herë, ne synojmë që aeroportin e Vlorës ta kthejmë në aeroportin e shqiptarve, pra të jetë aeroporti kryesor i Shqipërisë, dhe për më tepër të jetë aeroporti shtëpi, home base, i Air Albanias, pra i kompanisë flamurmbajtëse. Kështu që besojmë që gjatë ditëve në vazhdim, pavarësisht se industria e transportit aeror, si që jeni ndjeni si gazetar ekonomie që jeni, ka pësuar ndoshta goditjen më të rëndë nga të gjithë sektorët, ka një rënje me 80-90% trafikut, kudo në botë, jo vetëm në Europë dhe jo vetëm në rajonin tonë. Problematikat janë të shumëta, si për kompanitë aerore, si për navigimin aeror dhe akoma më shumë për aeroportet, sepse nuk duhet haruar fakti që të gjithë komponentët e aviacionit vazhdojnë në gjithë botën, por dhe në Shqipëri, të paguajnë punonësit e tyre deri në një moment të stabilizimit situatës. Kështu që shpresojmë shumë, duke qënë se një nga kërkesat për të marrë pjesë në garën e aeroportit ndërkombëtar të Vlorës, është pa dyshim pasja e një eksperiencë, pra kërkohen operatorë që janë në treg sot, pra operatorë të cilët kanë aeroporte nën menaxhim, kjo gjë ka vështirësuar edhe mundësinë e pjesëmarrjes apo të financimit. Megjithatë, jemi konfident që shumë shpejt do t'i rikthehemi kësaj gare, pra brenda vjeshtës, për të konkluduar me 21 ditët që kanë ngelur deri në përfundim. Aeroporti Sarandës, kur e ministri e tha, po e përsëris që kemi përfunduar studimin, kemi gjithçka gati, kështu që më njëherë pas përfundimit të garës së Vlorës, ne do të nisim garën e Sarandës, që do të jetë një aeroport modest, sezonal, siç ka dhe shteti fqinj aeroportin e Korfuzit, pra që punon diku nga muaj mars deri në muajin tetor, por që do të përmbush të gjitha kushtet për turizëm masiv, por edhe për turizëm elitar. Ndërkohë, për sa i përket porteve, kemi nisur një proces me ndihmën e ekspertëve të huaj për dizajnimin e rekwiziteve të rialokimit të portit Durrësit, portit më të madh në vend, i cili përpunon 98% të mallrave dhe të gjitha operacioneve tregtare, të cilat aksesojnë Shqipërinë apo eksporteve nga deti, duke e spostuar këtë dhe rialokuar këtë port sipas të gjitha kapaciteteve, edhe me një zhvillim, pra duke marrë parasysh një zhvillim të volumeve për 10 vjeçarin e ardhshëm, por duke i bashkangjitur këtij porti të ri dhe një zonë të lirë ekonomike, ku do të mund të përpunohen mallrat pa pasur nevojë që të spostohen në pikat tjera doganore. Sigurisht, pozicioni është gjetur, bëhet fjalë për një pozicion pak milje jashtë qytetit, pra i referohem milje duke qenë se është spostim detar, dhe në këto momente jemi duke përfunduar të gjitha kriteret për nisjen e kësaj gare. Kryeministri e tha, do të jetë një nga investimet më të mëdha për sa i përket sektorit privat. Jemi të bindur që do të ketë një interes të madh, pasi ka pasur
shfaqe interesi për të kërkuar pra të dhënë ambi portin e Durrësit. Njëkohësisht kemi nisur nga puna për riallokimin e portit të Vlorës, i cili do të bashkohet me portin e Peshkimit në zonën e Triportit, për të krijuar kështu një pol detar dhe për të liruar sot kalatat që kemi dhe për të dhënë mundësin Vlorës që të ketë një marinë moderne që do t'i përgjigjet kërkesave të turizmit elitar që po zhvillohet në zonë me kapacitetet plota tashmë. Gjithashtu kemi nisur punën dhe për portin e Sarandës dhe në planet tona po studiojmë zhvillimin në zonën e Shëngjinit, për të parë dhe për të kuptuar se kush do ishte zgjidhja më e mirë për portin e Shëngjinit, i cili tashmë është i bllokuar prej kohësh për shkak të infrastrukturës të amortizuar dhe shërbimeve që nuk ofrohen më. Këto ishin pak a shumë çfarë unë kisha për të thënë. Ju falenderoj dhe për çdo pyetje. Po, për pyetjet besoj e kemi marrveshjen që janë brenda temës. Sikur të bëjmë një marrveshje të re, një pyetje brenda temës edhe një tjetër, duke premtuar që do të jetë një kronikë më vete, kjo e dyta. Gjithsesi po bëj pyetjen e parë. Zotë Rama, ju e keni akuzuar shpesh para artësin tuaj, Sali Berishën, se me gëshërë elektorale pristë të shirita për para ose gjatë fushatave elektorale. Përveç cilësis dhe standarteve që ju gjithë më thoni që nuk kanë të krasuar me rrugët që po bëni ju, ku ndryshon qeveria juaj që, si që tha ministri, arrenditi një numër shumë të madhë, jo vetëm rrugësh, po edhe portesh, aeroportesh, që përfundojnë ose dnisin në 2021-in, që përkon edhe me zgjedhjet e 2021-it. Pyetja e parë dhe pyetja e dytë, duke qenë se edhe kjo është një pyetje që ka shumë interes dhe ngjall gjithmonë debat në Shqipëri, është pikërisht ajo që lidhet me vizitën e djeshme të ministrit grek, duke patur parasysh që nuk patë mundësi të bënim dhe pyetje, isha dia çfarë do të kërkojë Shqipëria në gjykatën ndërkombëtare, sepse Greqia tashmë i ka bërë të qarta se ku kërkon të shkojë me këtë marrëveshje të re me Shqipërinë. Faleminderit. Okej, me mirë kuptimin që kronika e ekonomisë nuk do preket, edhe kemi parasysh që monitorimi do bëhet nga zyra e medjave këtu. Spari, projektet për që janë e flasim nuk janë asfalt elektoral, si që bërën që në të shkurën, po janë vepra që nuk fillojnë në momentin kur fillojnë gërmimet, por fillojnë në momentin kur nisin projektimet. Nisin projektimet, dhe për këto vepra projektimet kanë nisur prej shumë kohësh. Pra nëse sot ne themi që në pak ditë, në 28 tetor, do të dim fitusin e garës nërkomtare për aksin Milot-Fier. Aksin Milot-Fier është një aks për cilin është bërë një studim nga WBIF-i, që është Western Balkan Investment Fund për rajonin, dhe për cilin është punuar realisht me intensitet madh prej një kohet të konsiderushme. Nëse ne flasim për aeroportin e Vlorës sot, faktikisht jemi në këtë moment për shkak se na u ndërpre procesi në pranverë kur ne kishim hapur garën. Nëse ne flasim për tunelin e Llogaras sot, flasim pasi kemi bërë studime, kemi bërë një garë më parë për projektin, ka mbaruar gara për projektin, ka dal fitusi që tani po është në teren dhe po punon në teren. Kështu që pa hyrë t'ja numëroj të gjitha, ne jemi në përmbushje të objektivave të mandatit. Dhe më lejojtë jo përsëris, nuk është mungesë modestie, por është fakt.
Ne nuk kemi nevojë për asnjë nga këto për të fituar zgjedhjet. Ne jemi të vetëdijshëm për sa shumë gjëra ka akoma për të bërë, ne jemi të vetëdijshëm për sa probleme ka qeverisja në gjithë shkallët e veta, ne jemi të vetëdijshëm për gabimet, ne jemi të vetëdijshëm për mendat tona, por ne kemi qartësisht mirë kuptimin e shumicës së arsyeshme të shqiptarëve dhe anketimet tona të përmueshme janë të qarta. Nëse zgjedhjet bëhen ditën e diel, ne dalim më mirë, ata dalin më keq se sa në 2017. Këto nuk janë projekte për të kaluar radhën. Këto janë projekte të mëdha dhe projekte të mëdha kërkojnë kohën e tyre. E kam përsëritur shpesh, që po të shohim rindërtimin. Është një rast për të bërë dallimin midis kohëve për shkak të procedurave. Ne jemi duke i përfunduar shkollat që kemi nisur. Pjesa më e madhe do të hapen në 26 nëntor. Bashkimi Evropian që ka një pjesë të konsiderueshme të projektit të shkollave do të nisë punimet në javët në vijim. Kështu që nëse do t'ju thosha për shumë që në Gjermani, në Republikën Federale të Gjermanisë, një projekt rruge merr 10 vjet nga nisja, pra kur fillon të konceptohet deri kur hapet rruga, mund t'a bëni krahasimin në funksion jo për të thënë sa të shpejt jemi ne, sepse shpejtësia neve na ka marrë në qafë në kohën kur qeverisin ata që sot lehin sikur si të ka piktura e Juan Miros ku qeni le hënës dhe rrugët ulan rrugëve të gjitha. Ju e kishit për parasyve sot një fakt shumë thjeshtë që më shumë se 50% e financimit për rrugët e deklaruara të përfunduara në fushatën famkeqe të 2013-s është kryer pas 2013-s në disa vite. Dhe ministra përmendi aspektin financiar, pra rrugët e Saliut janë financuar më shumë nga qeveritë pas Saliut, se sa nga qeverit e Saliut, që t'jemi të qartë, me që ai ishte heroi i rrugve në për rrugë, rrugë pa rrugë. Por ka dhe një element tjetër, që jo vetëm kemi financuar pjesën më të madhe të atyre rrugve, të lëna rrugve, për ti përfunduar, por në është dashur të ndërshojmë gjithdo projekt, nuk një projekt, nga ato që u deklaruan rrugët e mrekullisë shqiptare, që ne nuk e kemi rikonceptuar qoftë plotësisht, qoftë pjesërisht. Përsa i përket tjetrës, mendoj që vetëm kush nuk do që ta kuptoj, nuk e kupton. Çështjen e detit nuk e ka hapur Greqia, ka hapur Shqipëria. Për Greqinë, çështja e detit ka qenë e mbyllur me marrëveshjen e bërë me Saliun, me Lulin dhe me Ilir Metën. Greqia nuk ka pasur asnjë pretendim më shumë se sa aq sa mori nga ajo marrëveshje. Për Greqinë ishte çështja e mbyllur. Atë çështje e rihapa unë së bashku me Partinë Socialiste në opozitë dhe me disa aleat të asaj kohe. Në gjykatën kushtetuese ka shkuar Partia Socialiste. Gjykata kushtetuese 19-0 e ka rrëzuar atë marrëveshje me kërkesë si
paditës të Partisë Socialiste. Dhe çështja është rihapur. Me thënë të drejtën, fal këmbngulljes, durimit, vullnetit ton në komunikimin me palën tjetër dhe fal vizionit për të ardhmen dhe them këtë me shumë respekt për të ardhmen e përbashkët të kryeministrit Kyriakos Mitsotakis, i cili së bashku me ministrin e jashtëm që ishte dje këtu qartësisht ka zgjedhur të vërë në dispozicion të zgjidhjes të gjitha çështjeve dhe të ardhmes përbashkët të dyja vendeve të gjithë vullnetin e tij të mirë. Kështu që më në fund pala greke ra dakord me ne, qeveria me qeverinë e parshme nuk kemi arritur të bëjmë dakord për ta çuar çështjen para drejtësisë në kombëtar. Me këtë qeveri arritëm të bëjmë dakord që ta çëm çështjen para drejtësisë në kombëtar në duart e një gjykate që i ka të gjitha kompetencat, ka të gjithë ekspertizën që t'japi drejtësi të drejtë për këtë problem. Dhe kjo është një zgjidhje ideale për ne. Që natyrisht, në bazë të gjithë protokolleve dhe në bazë të gjithë standardeve, do të ulemi dhe do të përgatitemi si që kërkon procedura për të arritur në një zgjidhje të drejtë. Kështu që çfarë kërkojmë ne është e qartë. Shumë e qartë. Ne kërkojmë një marrëveshje të drejtë. Kaq. Marrëveshja e mëparshme ka qenë e padrejtë për Shqipërinë. Të tjerat janë skandale mendore. Të tjerat janë shprehje të liksisë që furnizon ignorancën me qëllim në funksion vetëm të pushtetit të ca mediokrëve që duan me çdo kusht plaçk në Shqipëri. Shqiptar këta. Këta shqiptar e duan Shqipërin plaçk. Këtyre nuk i shkon një sekond t'ju prek gjumin as deti, as ajri, as toka, për vetëm plaçka. Këta kanë plaçkitës të lindur. E kanë treguar sa herë kanë pas pushtet. Kështu që kush bie prej tyre, thjesht është dembel nga tru dhe kokës. Se s'ka mundësi. Nuk ka asnjë mundësi. Okej. Besoj keni mjaftueshëm për kronikën alternative, dakord? Mos harroni kronikën ekonomike, se pastaj do t'ju bojkotoj komplet në çdo pyetje që do bëni jashtë teme. Përshëndetje. Arbërite nga televizioni Skand, unë kam dy pyetje për secilin, po e filloj me kryeministin zotin Rama. Gjithë këto premtime ambicioze me një buxhet për vetëm 7.3% për infrastrukturën, a është e mjaftueshme? Pyetja e parë dhe pyetja e dytë në lidhje me portet. Mos i duken pak të egzageruara gjithë këto premtime për portet dhe kam parasysh pyetjen sepse gjatë vitit 2016 ju keni dhënë një leje për portin e Karpenit, gjithashtu dhe ngjitur me portin e Durrësit, është dhënë një leje për një tjetër port turistik, ndërkohë që për portin e Karpenit u fol që do ishte një nga investimet më të mëdha në Europë, më mbaj mend si tani. Dy pyetje për ministren Ballugu, për sa i përket infrastrukturës rrugore, nuk pash te tabela rruga Qukës Qafploç. Çfarë po bëhet me këtë rrugë? Dhe pyetja e dytë për hekurudhën Tiranë Rinas Durrës.
Janë fondet, mos gabojmë, janë gati fondet, por prej vitesh, por nuk e di si po shkon procesi, ka fillu tenderimi për të ndërtuar rrugën e tjerë, heku rrugën e tjerë. Faleminderit. I dashur, këto nuk janë premtime, këto janë projekte në proces. Premtimet janë poezi, ndërkohë që këtu jemi në prozë. Premtimet janë ëndra, ambicie, dëshira, vullnet i mirë për të shkuar drejt një objektivi, kurse këto janë projekte. Pra, kur flasim për portet, nuk flasim për premtime. Flasim për procese që aktualisht janë të avancuara. Në pak javë, porti i ri i Durrësit do të jetë në garë ndërkombëtare, së bashku me gjithë zonën ekonomike. Në pak javë, procesi i portit të ri të Vlorës do të jetë i hapur. Pra nuk janë premtime këto. Për portin e madh turistik të Durrësit, ju thash, jemi në bisedime me një shtet mik. Për të bërë një proces shtet me shtet. Natyrisht, nuk dua të jap më shumë detaje, sepse jemi një proces shumë të avancuar. Dhe shkojnë bashkë, sepse për të marrë angazhimin për ta transformuar portin e Durrësit në një port turistik, që të jetë faktikisht një qytez në ujë aty ku sot janë malet me krom, duhet të garantojmë portin e ri, që të spostohet aktiviteti. Porti turistik i Sarandës nuk është premtim, është një proces gati në përfundim dhe investimi aty fillon në pak muaj. Kështu që këto janë premtime, këto janë projekte në proces, janë projekte që po maturohen pas shumë vitesh përpjekje. Dhe natyrisht po, kemi pasur edhe zbrapsje, kemi pasur edhe zhgënjimet tona nga përpjekje që nuk kanë konkluduar, siç është rasti i portit Karperin. Janë gjëra që ndodhin, nuk janë gjëra që nuk ndodhin, ndodhin kudo. Por ama ajo që ka lidhje me çka kemi folë sot, këto nuk janë premtime, këto janë projekte. Rruga Milot Fjer nuk është premtim, ishte premtim në 2013, kur unë thosha koridori blu, dhe Saliu zgërdhiej, si një punëtor rrugësh që brithte lart e poshtë duke qepur e shqepur rrugë dhe duke arritur një rekord botëror. E dini kush është rekordi botëror? Nga Shkodra, nga Muriqani, dhe në Kakavi, nëse nisësh, ka 28 standarte. 28 standarte gjatë rrugës. Do me thënë, imaginohe, sigur ti për shumë, të veshësh gjaketën time, këmishën e rion braqës, pantalonat e bashkin Finos, edhe i leku në antiplum të Saliut. Imagino se qëfar dordoleci jeti, do të dukeshe, se si e element djali. Pra, 28 standarde. Ndërko që ne po standardizojmë, ministria tha, dha një dhënë, që është shumë do me thënë se, kemi nga pak mbi 400.000 automjete, sot kemi pak mbi 600.000 automjete, dhe kemi nga 300 e ca aksidente, 100 e ca aksidente. Nga qa ka ardhë kjo? Sigurisht ka ardhur nga një punë e përbashkët, e policisë shtetit, por edhe e strukturave që merë me infrastrukturën. Duam të rrisim standardet e sigurisë. Qarë sigurie kanë ofruar rrugët e Saliut? Mund më thoni? Qarë sigurie kanë ofruar këto qepje-shqepje në bërgjithë Shqiprinë? Nëse nisesh nga Shkodra dhe vjen Tiranë, më thoni çfarë sigurie është ofruar. Ne kemi përmirësuar aty në mënyrë të ndjeshme, por jemi larg aty nga standardi. Ne duam pse të në kokën.
Aha. I dashur, edhe njërë tjetër, edhe njërë tjetër, edhe njërë tjetër. Natyrisht që drejtuesit gabojnë në matjen e shpejtësisë së deles, kur del delja që i ndërpret rrugën, por nëse heqim delen fare, nëse lopët i largojmë nga rruga, nëse trampolinat, pishinat, magazinat që janë në antrukve, i ndajmë nga rruga, dhe nëse i japim të gjithë njerëzve një koridor, që ti hynë në Shqipëri, në Muriqan, ke një koridor, dhe shkon në Vlorë dhe nuk të del për para fauna shtëpiake dhe fauna egrë e ndonjë zone, ku mund dalit dhe një sorkade, mund dalit dhe një kaprol, mund dalit dhe një lepur apo në ujk, atere, siguria, natyrisht që është diçka tjetër. Shikoni rreth rrotullimet, qa pikash katastrofike kemi trashëguar. E gjithë kjo është proces. Kështu që mendoj që jemi në mes të kthesës madhe që kemi nisur. Jemi në mes të kthesës, nuk kemi dalë nga kthesa dhe duhet vazhdojmë derisa të dalim nga kthesa në të gjithë këto aspekte. Atëre, unë do kërkoja pak djemë të më ndimonin me prezin dhe shkoni tek Shukës Qap Ploqa. Do të keni në faqen e Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë dhe në faqet Instagramit tim. Do keni këtë prezentim, i cili është në një format prezi dhe ju mund të shkoni çdo zone, pra çdo rajoni, çdo qyteti, mund shkoni të klikoni dhe do t'ju dalin të gjitha të dhënat për secilin projekt që është duke avancuar në atë zonë. Pra do keni dhe mundësi që t'i kontrolloni vetë online. Ndërtimi i Shukës Qafploqës, unë nuk po i kthehem, besoj se për atë jemi të qartë se si është historiku, pra janë hapur lote të cilat kanë qenë të pafinancuara, për shembull po marrim rastin e lotit 3 ku financimi total edhe në projektin e 2011-ës ka qenë 50 milionë euro, po janë gjetur vetëm 25 në atë kohë, pra dhe ne sot kemi nisur gjitha procedurat për të përfunduar gjetjen e financimit. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka bërë të gjithë procesin e studimeve teknike, çfarë duhet shtuar në këto lote, kush është problematika, kryeministri e ka thënë disa herë në media që për shembull në Qafë Ploqë kemi një rast ekstrem që është gjetur njëra këmbë urës 17 metra poshtë këmbës tjetër, pra kemi këtë lloj problematike, kemi bërë dhe njëherë studimin teknik nga e para për të treja lotet. Pra kemi pasur probleme teknike, kemi pasur mungesë financimi, janë projekte që kanë nisur pa financim. Pra jo atë që ne sot po bëjmë, edhe për dhënë një argument pse projektet tona nuk kanë asnjë lidhje me projektet elektorale. Pra, janë projekte me studim të thelluar, janë projekte që ne nuk i nisim nëse nuk kemi siguruar financimin, dhe padyshim janë projekte të cilat tashmë ka një timeline, një tabel kohore, afatesh, kur bëhet gara, kur lidhet kontrata, kur realizohen e tjerë. Në rastin e Shukës Qafë Ploqës, Ministria e Financave në këto momente ka hyrë në bisedime me dy banka të mëdha ndërkombëtare për të finalizuar kërkesat e të tre loteve. Nëse do keni interes, mund t'ju them dhe se si janë në këto momente. Pra në lotin 1 kemi arritur në 86.52 fizikisht punimet, por ndërkohë situacionet janë pranuar në 72%. Pasi nuk korespondon çfarë kanë qenë në preventiv me çfarë është bërë në teren. Nuk e vëmë në dyshim që nuk janë kompanitë që kanë abuzuar, pasi puna në teren ka qenë më e madhe se preventivi i kërkuar apo se projekti i bërë. Megjithatë, ne jemi atje edhe për të vendosur ligjshmërinë e këtyre projekteve, nuk mund të pranojmë gjithçka e cila po na vjen sot për mungesë të projekteve teknike. Kështu që Ministria e Financave besoj që do konkludoj shumë shpejt me njërën nga dy bankat, por pa dyshim me fondin saudite cila duhet vazhdoj pjesën e financimit 50% e lotit të tretë, që i korespondon pra 25 milion eurove, dhe në ndërkohë ne po mundohemi që të gjejmë financimin për lotin e parë dhe të dytë të mbetur të bllokuar prej vitesh. Ju do ta keni ecurin, siç u thash, tek ai prezantim që do ta keni taksesueshëm duke filluar
pas mbarimit të kësaj konference për shtyp. Ndërkohë po shkoj tek Hekurudha, Tiranë, Rinas Durrës dhe Durrës Rinas Tiranë. Dua të theksoj një fakt pasi edhe Hekurudha, pavarësisht se nuk ka qenë për asnjë moment, përveç se ne kemi qenë një pal që kemi marrë pjesë në hartimin e kritereve, si dhe në procedurë, po kemi qenë njëra nga palët, sepse pala tjetër ka qenë Berzhi, dhe kjo është e ditur, sërish është një projekt i goditur pa fund nga politika. Dhe nuk po flas opozita apo jo, pasi të gjithë e kanë goditur këtë projekt, dua të theksoj një fakt, na është dashur të ndërhyjmë me kryeministrin, deri tek presidenti i Berzh, për të përshpejtuar procesin një vit më parë. Pasi ishim në mungesë të no objection, pra projektet cilat financohen nga Berzh, kërkojnë që të marrin no objection përsa i përket konkurentve dhe flasim për projektin teknik. Ka ndërhyrë kryeministri pranë presidentit dhe e kemi marrë no objection një vit më parë për pjesën teknike. Ndërkohë që no objection për pjesën financiare është dhënë në 21 shtator. Dhe tashmë ka fituar një kompani shumë e madhe dhe shumë e njohur italiane, dhe pavarësisht se morën pjesë 14 kompani, më pas në fazën finale ishin 6 nëse zgabohem, u anatemuam që kjo kompania e njihnim, kishte lidhje me ne etjer etjer. As nuk e njohim, as nuk e kemi parë kur, pastaj kemi dalë me kontaktet jashtëzakonshme me gjithë kompanitë e mëdha të botës që i ndit kokemi, i sill kemi vërdall dhe i bëjmë çat duam ne. Kompania ka fituar, ka kaluar 24 muaj nga të gjitha filtrat e IBRD-s dhe është dhënë no objection nga IBRD-a. E theksoj këto dhe do desha shumë që ju dhe ta verifikoni pasi ka përfaqësues në Shqipëri dhe mund të flisni edhe me ata. Është abuzuar pa fund me projektin e kësaj Hekurudhe. Jemi në fazën finale, pra të elementëve për lidhjen e kontratës dhe nis me një herë puna. Ndërkohë që kemi nisur aplikimin prani BRD-s për fazën e dytë të kësaj Hekurudhe që lidhet me stacionin e madh të Tiranës. Ministria e Financave ka bërë kërkesën pranë Berzhit dhe besojmë që do të na aprovohet shumë shpejt. Përshëndetje, Denada Shkodrani, Radio Televizionin Shqiptar. Zoti Kryeministër, nga projekti i ri investimeve evropiane për vendet e Ballkanit Perëndimor, me çfarë projekte është konkuron Shqipëria dhe sa është ambicia juaj për të përfituar nga këto fonde? Faleminderit. Është herët për të folur për këtë, sepse faktikisht ne duhet të ngrem skuadrën speciale që do të merret me këtë plan. Ndërkohë do presim miratimet e planit në instancën e Këshillit Evropian dhe pastaj sigurisht do të fillojmë me planin tonë. Kështu që është shumë herët për të folur për këtë. Janë 28 miliard të dedikuara, janë 9 miliard grant, nga të cilat 1 miliard është në dispozicion si garanci sovrane për 20 miliard të tjera që janë kredi, kështu që faktikisht janë 28 miliard plus një që është garancia. Besoj që është një oportunitet historik për ne dhe ne do bëjmë çmos që ta shfrytëzojmë më së miri. Ja ABC News. Në mars të 2013-ës, kur ju kërkonin të vinit në qeveri, teksa prezentuat programin tuaj për infrastrukturën dhe turizmit, thatë se dy projektet tuaja ambicioze ishin korridori i Kaltër, lidhte Bregdetin, dhe korridori i Gjelbër që niste nga Hani Hotit në Kapshtit, siç u thon atko. Në martin tuaj të parë zvendësua ato terma me metaforën e rrugëve të lënë rrugëve. Tashmë mbas 7 vitesh, sa përqind apo sa pjesë të korridoreve janë të realizuara? Ju faleminderit. Dëgjoj, shif, shkruaj. Kaq. Zotë Kryeministër, Elkys Qenqa, News 24. Të gjitha këto akse të reja rrugore që thasë të ndërtohen, korridori Blu, tuneli Llogaras, si do të jenë të aksesueshme nga qytetarët? Free,
falas apo me pages, si kundër bëhet sot në rrugën e kombit? Nuk e përjashtoj njëra tjetrën. Akset do t'jenë me pages dhe pa pages, që do thot, do zgjedhësh sa shpejt do të shkosh në destinacion. Nëse do të shkosh destinacion me shpejtësi, pa ndërprerje dhe në aksin e shpejtësisë, do hysh në aksin e shpejtësisë dhe do paguash. Nëse do zgjedhësh të ndjekësh rrugët alternative, do shkosh me rrugët alternative. Llogaria e ka rrugën sot, rruga nga kalojmë gjithë. Kush do të shiroj të vazhdoj të kalojnë në atë rrugë, të shiroj edhe panoramën e tjere tjere, mua personalisht, më pëlqen njërë zakonisht, është një nga knajsit më të mëdhatë mija të kur uthtojnë për Shqipëri rruga e Llogaras, dhe besoj që do të dëshiroj të bëj edhe kur tjetë tuneli, do kaloj nga jo, nëse do t'i bje shkurt me tunel, do paguash tunelin, do kalosh si në të gjithë botën, si në gjithë Europën, shumë thjesht. Dhe rruga dhe mosaroni që investimi milot fjerë është investim që parashikohet tjetër rreth 1.2, 1.4 miliard. Është investim masiv, është investimi më i madh i drejt për drejt në ekonominë shqiptare dhe është investim privat. Pra nuk është investim me legët e buxhetit të shtetit. Do investoj privati, do bëj rrugën e shpejtësisë ku do vendoset edhe një pagesë, do bëj edhe rrugët alternative ku mund të vazhdojmë, po që është pak po e sigur që rrugët alternative do jenë shumë rrugë dhe shumë të mira dhe të sigurta se sa kjo rruga që është sot aktualisht, që është alternative alternativës në munges të një trashgimie të denjë, një trashgimi mizerabël. Dhe ajo që ka ne kemi bërë aty, ka qënë thjesht një përmirësim, gogja indieshëm, por i pamjaftush. Unë jam i vëdishëm për këtë, më falë. Marcela Karapanço, a 2CNN. Zoti Kryeministër, në disa javë më parë, ju i premtuat vlonjatve që brënda ditve të para të tetorit do të hape i gara për tenderin për aeroportin e Vlorës. Jemi pothuaj se në fund të muajt, kemi një datë fikse se kur do të hape gara, e para, e dyta nëse më lejoni, me çfarë bugjeti pritet i paguani ju 120 biletat për kuksianët që pritet, që janë në Londër, pra që do zbresin aeroportin e Kuksit me taksa tona, apo me bugjetin tuaj personal, dhe me qënë se ju e përmëndët vetë, nëse do të votoj të djelen, do të kishit mundësit të dinit më mirë se kundërshtarët tuaj, sa më mirë, me 65, apo 67 mandata, apo 74? Faleminderit. Jemi në një fazë të jetës sonë publike, kur aritmetika po pëson goditet më dhakshu, që nuk e di si del llogaria, kur unë themë më mirë se në 2017, si del llogaria me 65, po kjo është, unë mirë kuptoj këtë influencën e tabelave të gabura të shumëzimit dhe të pjestimit, se në dori tani që 10 pjestim për 3 bëjnë 3, e pa të besoja. Por të qënë serios, kam një pytje, sa taksa paguën ti? E di? Nëse... Jo, nuk të diskutoj që paguën, po ti vetë personalisht, e di sa taksa paguën, për shumë, mund ma thua është do të sa ke rogën dhe sa taksa paguën? Roga është konfidenciale, po sa taksë mbi rogën paguën ti, e di? Sa? Po të shprejmë se sa përqind të pagës ti me shkojnë për taksa, atere do të mere vesh edhe rogën, i me kështu që preferojt më sëta? Jo, smeret vesh rogën që zë ti thua përqindje. Jo, absolutisht që po. Jo. Sa përqind... Kam një detyrim mujor të konsiderueshëm që shkon për taksat. Sa përqind e rogës? Sa përqind rogës paguan i taksë? Në deklarimin vjetor ka qënë një shumë e konsiderueshme që unë kam bërë. Nuk e diskutoj, sa përqind e rogës? Nuk e di. Ska problem. Dhe më thëmë,
pse thash këtë, jo s'kam asnjë, jo nuk kam asnjë arsye të provokoj. Thjesht e thash këtë sepse e vëre që shumë shpesh nuk kemi në debat. Meqense më pyetët, po preferoj të mbaj drejtën edhe për të kthyer ndonjë përgjigje. Jo, po nuk kemi debat. Unë thjesht e bëra për të thënë diçka tjetër, nuk e kam fare personale. E thash sepse shumë shpesh e dëgjoj, sidomos nga ata që nuk e din as sa taksa paguajnë, ose ata që as nuk paguajnë taksa fare, që s'është rasti të nuk diskutohet, që taksat tonë. Sigur të paguanin taksa dhe dinin sa taksa paguajnë, këta që flasin për taksat, do ishte vërtet një hap i madh përpara. Ndërkohë që mos kia si merak, sepse nuk do të jetë një fluturim me taksat tuaja. Natyrisht nuk mund të jetë fluturim me shpenzimet e mia, se nuk e kam mundësinë për një fluturim të tillë. Por kur ta bëjmë fluturimin, do të informoheni dhe si do të bëhet fluturimi i 120 kuksianëve që do votojnë Partinë Demokratike me një udhtim falas për si rezultat i përqeshjeve dhe i sharjeve të pambarimta që kanë bërë nga Londra për raportin e Kuksit, që me demek ishte një loj, ishte një prall, ishte një gjinjeshtër, ishte një 3D, ishte një HD, ishte një DVD. Kjo është thjesht ideja, shumë ide dashamirëse, se nuk ka asnjë të keqe brenda, por realisht është fatkeqësi e madhe kur akoma sot shumë kush nuk do që ta kuptoj që projektet nuk nisin kur mbarojnë, nisin në tryez kur fillojnë konceptohen. Dhe nga ideja, tek zbatimi është një rrugë shumë e gjatë. Është një rrugë shumë e gjatë dhe ka dhe të papritur edhe veta, me drejt t'i kujtove atë që thash për raportin e Vlorës, dhe faktikisht e shpjegove më parë që kjo nuk është në dorën tonë 100%, ma dhe së shfarë në dorën tonë të moment, sepse ne na duhet garanci që rihapja e garës nuk do të sjellë dështim në garës. Dhe në duhet garanci që kompanit e interesuara, apo kompani që mund të jenë të interesuara, të mund të vinë dhe të marrin pjesë. Ky është problemi. Se mund të hapim garën, se s'na pengon asgjë të hapim garën ne, por nëse hapim garën dhe brenda 2 javësh apo 20 ditësh sa ka mbetur nga gara, nuk vjen njerëj, dështoni gjithë procesin. Ne nuk duam të dështojmë procesin. Dhe kjo ka ardhur si fjalë vërtet, gëzuar. Kjo ka ardhur si rezultat i pandemisë, i goditjes që ka marrë gjithë industria e aeroporteve dhe kompanive aerore, për fat keq. Ambrozi Meta nga Syri Televizion. Zoti Kryeministër, në programin e qeverisë të vitit 2013, duke folur për, ju keni folur për modernizimin e rrjetit hekurudhor, duke synuar integrimin në korridoret europiane hekurudhore dhe lidhjen me portet kryesore të vendit. Sot, pas më shumë se 7 viteve, si është gjendja e hekurudhës shqiptare, pyetja e parë, dhe pyetja e dytë, nëse do më lejoni, ju ndoqa në debatin televiziv për inceneratorët, disa ditë më parë, dhe kam një pyetje. Në vendimin e gjykatës së Shkupit për aksidentin e Zotit Ahmetaj në Kumanov në 2017, përmendet se në makinë me të ka qenë dhe Zoti Mirel Mërtiri, fituesja koncesionit i inceneratorit e Elbasanit është kompania në pronësi të bashkëshortes së Zotit Mërtiri. Ndërsa sa i përket inceneratorit të Fierit, ju është dhënë kompanisë së juristit të Zotit Mërtiri, që është Zoti Klodian Zoto. Si pas një investigimi të BIRS, zbulohet se Zoti Zoto ka lidhje edhe me inceneratorin e Tiranës. Ju keni pasur dyshime në lidhje me mënyrën se si janë dhënë koncesionet për inceneratorët, dhe përse nuk jeni drejtuar SPAK për të shuar çdo dyshim për këtë aferë korruptive. Pyetja fundit është për ministren Balluku. Duke qenë se kemi mundësinë që të pyesim sot, për disa ditësh grevës së naftëtarëve të Ballshit janë bashkuar edhe gratë, duke qenë se ju jeni vetë një grua, a jeni të shqetësuar se këto gra po rrezikojnë jetën dhe keni menduar një zgjidhje për këtë çështje? Faleminderit. Duhet i kërkoj ndjesë ministres, do përgjigjem unë për këtë, duke thënë edhe një herë që
asnjë presion, asnjë ultimatum, asnjë forme nuk funksionon me mua dhe me këtë qeveri. Dhe në rastin e naftarëve të Ballshit e kam bërë shumë të qartë dhe e kam përsëritur edhe sot. Ne nuk jemi palë përballë një pale. Ne jemi faktikisht pjesë e një familje. Dhe me naftarët ne s'kemi asnjë llogari të hapur apo asnjë llogari për të mbyllur për shkak se ajo është një marrëdhënie private, por në kushtet kur ata kanë këto vështirësi të mëdha dhe në kushtet kur ata refuzojnë të hynë në programin e asistencës shtetërore sipas të gjitha ligjeve në fuqi, ne jemi të gatshëm të ulemi, të diskutojmë dhe të qajmë këtë hall që as nuk e ka krijuar qeveria, as nuk kemi një shkop magjik që ta zgjidhim me telegrame. Duhet të dalin nga greva nëse duan të bisedojnë me ne. Sepse grevat bëhen për të sensibilizuar. Ne nuk kemi nevojë të sensibilizohemi lidhur me këtë çështje, sepse jemi të sensibilizuar maksimalisht nga dita një. Dhe me ultimatume, me presione, me shantazhe, me kërcënime, me forma detyruese, me shprehje pagat, pastaj ulemi flasim, më vjen keq, po nuk funksionon. Jam shumë i keqardhur për ata që kanë ndërmarrë këtë iniciativë, sepse natyrisht nuk është as pak e lehtë që të flesh jashtë shtëpisë. Por jam i gatshëm sot në sekond që të fillojmë të bisedojmë me ta me logjik. Me logjik. Gjëja më e lehtë është thuash që po futem në greve dhe qeveria të bëj këtë, qeveria të bëj atë, qeveria të bëj atë, dalin ca atje në rrugë dhe thonë na bëni sot kanalizimet se për ndryshe ne do bllokojmë rrugën, ku jemi këtu? Ku jemi këtu? Ne nuk jemi duke ndenjur, ne nuk jemi duke i kthyer shpinën askujt, ne jemi duke bërë gjithçka mundemi dhe gjithçka kemi ne në dorë të bëjmë. Po nëse është krijuar një qytet i tërë me ndërtime pa leje, pa tjetër që do ketë probleme me përmbytjet. Dhe aty nuk kemi ndetur duar kryq, kemi bërë kanalizime, do vazhdojmë të bëjmë, po nuk bëhen dot të gjitha gjërat sa hapen mbyllësyt e para, dhe dyta, me presione, nuk fitohet asgjë me mua dhe me qeverinë tonë. Zero. Këtë gjë do ta mësojnë të gjithë. Si xhagajdurët, si njerëzit që janë në hall. Nuk fitohet. Është e pamundur. Për sa i përket hekurudhave, ministria sqaroi shumë mirë me shembullin e hekurudhës Tiranë-Durrës, është një proces që ka filluar ka vite dhe Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim, që është financuese e këtij projekti, ka marrë vite. Kështu që e thash dhe më parë, projekte infrastrukturës nuk janë shtëpi që ndërtohen brenda një kohe relativisht shkurtër. Janë projekte komplekse, masive, por të gjitha janë në proces. Të gjitha janë në proces. E unë kur kam folur në 2013, nuk kam pas parasysh që do të mbaroj punë në 2017. Kështu që janë të gjitha në proces. Ndërsa për pyetjen tjetër refuzoj të përgjigjem sepse unë nuk merrem me survejime në vrimin e Chelsea-s se kush është bashkëshorti i kujt dhe kush udhëton me kë dhe këto nuk janë punët e mia. Puna ime është t'ju them vetëm kaq. Shikoni gjendjen e plerave sot dhe dje. Shikoni si ishte dje Sharra, si ishte dje Elbasani, si është fjerje, akoma, edhe për pak kohë, edhe shikoni si është sot. Kaq, shumë e thjeshtë që duhen, unë si janë fare punë të mirë këto.
procedurat nuk janë punë të mia, unë nuk merr me procedura. Unë shoh rezultatin. Pastaj nëse ka probleme me procedurat, ato i zgjidhin institucionet tjera, jo unë. Por ama di një gjë që shpifje, akuza, sajesa, fabrikime, marzira, më shumë se këtë herë të grumbulluara bashkë në sulm kundër një modernizimi fantastik që është bërë, sepse është fantastike që është bërë. Kush nuk e shef atë ose do të shofi dhe këm ngul mos shofi, ose pastaj është i pashurushëm nga verbria e shkaktuar prej mlefit. Është fantastike ajo që ka ndodhur. Është standarde ndërkombëtare të nivelit 1. A, pastaj procedurat nuk janë punë të mia fare, s'merr më procedurat. Po. Është një nga objektivat e qeverisë. Do doja të dija çfarë po ndodh me termocentralin e Vlorës, duke qenë se është një vepër e mbetur pezull prej shumë vitesh, dhe ministri Aballuku mos gaboj në fjer, pati deklaruar se po shikohet për një zgjidhje lidhur me këtë projekt, nëse keni një patjetër përgjigje në këtë moment, dhe është projekti tjetër i Oricum Ducat. Çfarë do ndodh? Do fillojë vitin 2021, duke qenë se është një nga koncesionet më të diskutuara vitet e fundit. Faleminderit. Atëherë, të gjitha koncesionet janë të diskutuara vitet e fundit. Biles është futur fjala koncesion, është tender dhe koncesion është bërë frikë ti përmendësh, ndërkohë që janë procedura të njohura dhe ne nuk i kemi shpikur. Janë bërë në gjithë botën dhe i bëjmë dhe ne, pasi ndihmojnë buxhetin e shtetit. Shqipëria është një vend ndërtim, është një kantier ndërtimi dhe do jetë kështu edhe për disa dekada tjera dhe jo gjithçka mund të mbulohet nga buxheti i shtetit. Po e nis nga Oricum Ducati. Oricum Ducati ka marrë një shtyrje për shkak të pandemisë. Afat të fundit ka pasur, nëse nuk gabojam, 2 ose 3 tetorin për përmbushjen e kushteve, pra dhe procedim të kontratës, por duke qenë se kemi pasur ato muajt e vështirë të mbylljes, ka marrë vetëm pak dita fat, nëse nuk gabojam, 15 apo 20 nëntor. Më duhet tashu, po pa përfunduar nëntori, duhet të mbyllen të gjitha kërkesat që koncesionari duhet përmbushi dhe duhet hapet kantieri. Është një kusht i vendosur nga Ministria e Infrastrukturës, pra kemi dhënë vetëm këtë afat 20 ditor, një muaj e 20 dit, pasi ky projekt është shumë i lidhur dhe me projektin e tunelit. Dhe duke qenë se ne synojmë që të nisim punë brenda pranverës të 2021-shit për tunelin e Llogaraz, duhet të avancoj edhe projekti Oricum Ducati, duke përmbyllur kështu një segment shumë të rëndësishëm dhe që lidhet në tregjas me daljen e bypassit të Vlorës dhe mbarojmë në blok të gjithë aksesin nga Vlora për në jug të vendit. Ndërkohë, për sa i përket termocentralit të Vlorës. Termocentrali Vlorës, si që jeni ndjeni, ka pasur dy garat hapura për të mos të folur për problematikën që kemi pasur me një kontrat më parshme të lidhur me fondet të Bankës Botërore dhe Keshit, që sot e kësaj dite paguhet një kredi, por që gjithë procesi nuk është përmbyllur për shkak të dy kushteve teknike që aty ka, që është kalimi nga shymyr në naft apo gaz, siç ka qenë në projektin e parë, dhe padyshim procesi i ftohjes, që është një proces që është i nevojshëm për të gjithë termocentralet që bëhen me shymyr apo me gaz me naft, por që në pozicionin ku ndodhet është shumë i vështirë, ka një studim të tërë që ka të bëjë me temperaturën e detit e tjerë. Tani po kthehemi tek zgjidhja më e fundit që i kemi dhënë. Pasi patëm pjesëmarrje të tre kompanive të mëdhaja, kompanisë Mytilineos greke, kompanisë Çaliku turke dhe një kompanie IE, kompani izraelite, që të treja nuk arritën që të sillnin një ofertë të vlefshme, qoftë teknike, dhe më pas do kalonim ka jo financiara, por ranë që të treja në ofertën teknike. Kështu që pas një bisedimi shumë të gjatë që unë kam pasur me Departamentin e Energjisë Amerikan dhe gjatë takimit që unë pata me Sekretarin e Energjisë në muajin janar të vitit kaluar, me sekretarin Brye, arritëm në një marrëveshje shumë të rëndësishme, sigurisht mbështetur kjo edhe me punën e palodhur të ambasadores Kim,
që të jetë pjesë e paketës së marrëveshjes që kemi firmosur para pak ditësh, pikërisht në këtë sallë, me përfaqësuesin e qeverisë amerikane. Pra, në një marrëveshje ndërqeveritare për një bashkëpunim në fushën energjetike. Kontrata e parë për zhvillimin e hidrocentralit të Skavicës me kompaninë Bechtel është firmosur këtu, ndërkohë që jemi duke finalizuar të gjitha hapat për të firmosur një kontratë me një kompani shumë të njohur amerikane të sugjeruar nga Departamenti i Energjisë për sa i përket ndezjes dhe funksionimit, kthimit në operacional të termocentralit të Vlorës me gaz të lëngshëm, pra me LNG. Çfarë kemi arritur tjetër gjatë kësaj marrëveshje, e cila shpresoj të firmoset shumë shpejt, është të kthejmë një pjesë të zonës industriale të Vlorës, të kthehet në një port të lundrushëm për shpërndarjen e gazit të lëngshëm. Duke e kthyer kështu në eficiencë, jo vetëm përdorimin e këtij teci për të prodhuar energji, por edhe kthimin e zonës së Vlorës dhe Shqipërisë përgjithsisht në një hub për shpërndarjen e gazit të lëngshëm në zonën e Ballkanit Perëndimor. Sot që flasim bëhet vetëm për shkallën e vogël, ato që njihet nga ekspertët si small scale, pra për përdorim të konsumatorëve, siç është rasti i ngrojes apo i gatimit, me anë të autobotëve që e kemi prezantuar në muajin e shkurt me ambasadoren Kim. Dhe bëhet nga Serbia, ndërkohë që ndërtimi i këtij porti të lundrushëm në Vlorë do ta kthente në një pikë shumë të rëndësishme energjetike Shqipërinë për gazin e lëngshëm, për të mos u referuar unë, pasi jemi zgjatur, kam përshtypjen edhe me kohën, të gjithë zhvillimit gjeopolitik që sjell në rajon dhe në Shqipëri ky bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirë, besoj që për sot e dhëruam çka kishim për të folur, edhe falëpyetjeve tuaja. Mbani maskën sa po dilni nga shtëpia, respektoni distancat, lani duar sa më shpesh, edhe mbetemi në kontakt për gjithçka. Shumë faleminderit.